Lajda, përshëndetje. Lajda e ka një kartolinë sepse do të bëhet pjesë e nismës për të cilën sapo folëm. Lajda, shkoj më një herë tek informacioni për të cilin duam të dim kaq shumë, sepse shira tashmë duket se kanë filluar intensivisht ashtu siç ti njoftove. Gati një muaj e gjysmë më përpara që prej fundit të nëntorit do të fillonin reshjet e shiut. Një përmbledhje e shkurtër, parashikimi nëntorit ka rezultuar shumë i saktë. Në fakt, ku ne pritshim sinjalet për fundin e nëntorit, i cili do sillte reshje, reshjet e munguara, ka patur reshje vetëm ditët e fundit duke plotësuar kuotat mujore në disa zona, është e kaluar kuota mujore. Pra si thua, nëntori megjithëse në fillim u duk një nëntor shumë i thatë, pasi deri datën 20-21 nuk është se ka patur reshje, ka qenë kryesisht me diell, kanë frekuentuar Bregdetin një pjesë e mirë, reshjet erdhën në nëntor, tashmë zona të caktuara po kanë marrë kuotën dhe kanë t'i kaluar. Kaskadat janë mbushur. Do thoja që aktualisht po bien shirat në veri perëndim pikërisht në zonat që duhet të binin, edhe sonte gjatë natës pritet që të kemi shtim të intensitetit reshjeve, ku pikërisht ky intensitet është në zonat veriore, ndërkohë pjesa tjetër ka reshje të dobta her pas here edhe me intensitet mesatar. Megjithëse jemi në sinën e dimrit, dhjetori si thuash është futur tipik me tiparet e tij klimatike, temperaturat e ulta menjëherë që në datën e parë të dhjetorit kanë shënuar rënje krahasuar me dhjetore që ne të paktën 5 viteve të fundit i kemi parë që vionin të ngrohtë dhe më pas kemi patur fundin e nëntorit, ndërkohë parashikohet që reshjet të mbeten prezent sot, parashikohet që edhe fundjava mbetet e paqëndrueshme, në fakt dita e shtunë do ketë shira më të pakët, ku do kemi her pas here ndërprerje të reshjeve intervale me kthjellime, ndërkohë gjatë natës së shtunë dhe dita e diel sërish risjell atë intensitetin e reshjeve ku do të jetë i fokusuar kryesisht në zonat perëndimore dhe veri perëndimore. Zonat malore do kenë sërish reshje dobore, reshjet e doborës do jenë në lartësinë 800-900 metra këtë herë, duke qenë se ka patur një rritje të temperaturave në mëngjes nga -4, -5, ai ftohti polar i cili qëndroi pak ditë në fakt, sot minimalet janë rreth vlerës 0 apo 1 grad më ulta në rang territori. Do ta përkufizoja fundjavën relativisht me temperaturat ulta tipike të dimrit, e paqëndrueshme, me lagështirë, reshjet do jenë pranishme më shumë ditën e diel, në zonat malore shijohet reshjet e doborës, ajo çfarë duhet të theksojë në fakt për kryeqytetin, megjithëse ka temperatura relativisht e larta, vetë lagështira e lartë prezente në Tiranë bën që ne ta ndjejmë të ftohtin. Madje ka raste që themi që e ndjeva më shumë ftohtë Tiranën sesa Korçën, edhe pse Korça futet klimatikisht një ndër qytetet më të ftohta. Java? Si parashikohet java që vjen? Do të jemi në të njëjtën linjë me fundjavën, me reshje dhe temperaturat ulta, apo diçka ndryshon? Nisë dhe hëna, si thua, në këto kushte është një sistem i mirëfillt vranësirash i cili është vendosur në rajonin e Ballkanit dhe bën që të qëndron pak gjatë. Parashikohet që të paktën deri në mesin e javës ti kemi të pranishme reshjet e shiut e të dëborës, nuk është se ka gjasa të kemi ndryshime, pritet mesi javës dhe fillimi tjetër ka një shkëputje, jo më shumë se 2 apo 3 ditore, dhe do të na rikthehet një tjetër episod rreth datës 14-15 dhjetor. Dhjetori në fakt është pak a shumë në këto kushte i parashikuar, ka 2-3 ditë pa reshje ndërprerje dhe është i bollshëm me reshje. Do ketë reshje mjaftueshëm, madje do kemi të prezente shumë edhe reshjet e doborës, duke qenë se është parashikuar që ky dhjetor të jetë shumë i ngjashëm me dhjetorin e dimrit që ne jemi mësuar të paktën ta shijojmë para viteve rreth viteve 90, do thoja, duke qenë se viteve të fundit ka patur vlera shumë të larta dhe dhjetorët kanë qenë kryesisht të ngrohtë. Do t'i kemi prezent ato ditët e dimrit gjatë dhjetorit. Pra kjo do të thotë se do të jetë një dhjetor i bardh, jo vetëm në kuptimin figurativ të fjalës. Jo vetëm me këto lajme të mira që më bë shumë qefi, një përgëzim për Osmanin, do doja ta bëja edhe një falënderim që kanë bërë këtë nismë, jam shumë e lumtur që ka ende persona që dhe shumë e lumtur që tisha pjesë e kartolinës. Dhjetor i bardh me festa, me dhurata, me nismë dhe me reshje dobore pa diskutim. Të falenderoj shumë Lajda. Gjithmonë kënaqësi ti jesh në Vila 24, ne do të kemi komunikime të përjashtme, si gjithmonë për të qenë më specifik në informacionin që do të përcjellim javë pas jave. Pa diskutim, faleminderit mirëshimi. Të jem.